thelbi islamit, bukuria e madhe islamit dhe isha bon, nëzitimi nuk është i preferushim në islam, me nëzitu. Por, është shumë i preferushim vetëm një gjë. Nëzitimi në veprat mira, la ilaha illallah. Kjo është i gjohë e jashtë zakonqme. Në islam, nëzitimi, thuat është për shejtanit mallkum, gjërat do të bëj me pjekuri, gjërat do të më analizuar mirë. Vetëm në një gjë ndryshon, nëzitimi për shfarë? Për të bëj veprat mira. Pse? Se ka kuptim. Pse? Pse musliman dhe muslimanet e ndershme, ku të bëjnë mirë? Do thush ti po bëj mirë, po gjej keq, po harroj më njerëzit. Harroj njerëzit se ti veprën e mirë e bën për Zotin. Qofse do merresh me njerëzit s'ke për të bërë mirë afatgjat, se njerëzit nuk ja, po Zoti vetë ka bën një pjesë mosmirnjohës, ti ta bësh veprën e mirë për hir të Atij. Kush i ndalojnë dot pejgamberët me bëu mirë? Kan pa ato mosmirnjohje të plot. Po asnjëherë e kanë shumëzuar me zero, sepse pse bëhet mirë? Pse? Pse muslimanët dhe muslimanet duhet bëjnë shumë mirë, nxitojnë me bëu të mira? Sepse ke Zoti, nuk afrohesh, s'ke shanse, shumëzohesh me zero, vetëm kur je njeriu mirë pranohesh. Ky Zot, i qofshim ati falë, i madhërismi Allah, që krijoi gjithë këtë univers, krijoi 8 miliard njerëz, i mbuloi ato me të mira, i dhuroi atyre pa fund, çfarë tregon kjo? Kush është konkluzioni i saj? Që ai është shumë i mirë, duke qenë ai shumë i mirë, pejgamberët e kuptuan këtë, u bën shumë të mirë që ti pranonte ai. Pra ne mirësit nuk i bëjmë për askënd. Ne mirësit i bëjmë dhe i shikoj Zoti gjithësis, ne emrin ati sa jo shumë i mirë dhe pranon vetëm të mirë. Kur mos haro këtë, lej njerëzit, janë mirë njohës, e kanë për vetë në tyre, si janë mirë njohës, haroj, se ti e ke lidhjen me të madhin Zot, a i nga ka urdru me bo mirë.